Kjo pra ishte kënga dhe videoklipi Ajo Ver e Vullneti Ibrahimi që është këtu në studio. Kjo në fakt ishte kënga që si kur të themi u bë një arsye që ne të flasim së bashku sot në këtë emision. E kemi dëgjuar sot këtu gjithë ditën se natyrisht kur do të flasim për një këngë me një këngëtar sikur është do dhe rendi rregulli që të dëgjohet dhe fjalët e shumë të mira. E dëgjova edhe unë pak në Prishtinë. Po, në Prishtinë dhe gjithandaj ku shihet Radio Televizioni 21 përfshirë Maqedoninë e Veriut dhe gjithë diasporën shqiptare kudo që jetojnë. Zakonisht pasi dëgjojmë këngën, kur flasim për këngë me këngëtarët në studio, bisedojmë për ato se kush e bëri, e tek e bëri, po... Ato i thamë. Tu në rastin tëmë, s'kemi qartë pyesin. Vullneti Ibrahimi është i gjithi. Po. Veç të falenderoj njerëz të cilët s'kam punuar, se ata që kam punuar jam unë edhe. Po. Po videoklipi në Strug? Në Strug e kam realizuar disa pjesë, dhe disa pjesë në Velipoj në Shqipëri jam bërë, me vajzën atje. Por pjesa më e madhe është aty në Strug, pastaj. Pse i bën të gjitha vetë? Sepse jam egoist. Ishte pak me shaka, por unë realisht jam shumë i hapur të bashkëpunoj dhe kam bashkëpunuar, nuk është se gjithmonë kam qenë kaq individual në punën që kam bërë. Më përpara kam patur bashkëpunuar, por gjëra ndryshojnë në jetë dhe pastaj kjo pandemia na izoloi disi dhe shumë njerëz eksperimentuan me veten e tyre, kuptuan se deri ku mund të arrin me ambicjet që kanë dhe unë e shfrytëzova për shumë gjëra pozitive. Shumë aspekte ka pasur ndikim pozitiv. Nëse nuk i shikojmë fare këto të tjerat, ka pasur efekte pozitive. Patjetër. Përgjithsisht ka vite që sikur u zhduken albumet, nuk punohen më albumet, punohen single, sikur të thonë. Ka një arsye pse këngëtarët po zgjedhin këtë metodë komunikimit me fansat, me audiencën e tyre? Tani, evolimi i kohës ka sjellur rrisit teknologjike dhe tani të bësh një album është për ta patur në raftin e librave, për ta dhuruar në një formë libri për miqtë e tu, sepse nuk shitet më ose nuk, po themi kështu, nuk shitet, sepse falë rrjeteve sociale gjëra ndryshuan dhe albumet sigurisht kam vlerën e tyre dhe unë kam arritur numërin, madje kam tej kaluar dhe jam gati për ta menduar këtë pjesë, por sigurisht për ta vendosur në raftin e librave për ta dhuruar, pastaj sepse në treg gjëra kanë ndryshuar. Në treg kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar. Kanë ndryshuar dhe madje bukur shumë, kam përshtypjen që edhe po ndryshojnë, nuk e di, është evolucion si ta quajmë, po ndryshimi është shumë i shpejtë dhe po shohim për ditë. Na ka përfshirë të gjithë. Mirë është të tregojmë i pak të matur, sepse jemi ndikuar nga shumë gjëra, ndoshta dhe nga dukuri shumë negative, duke marur nga gjërat jo pozitive, flasë gjithmonë në aspektin e muzikës, ose edhe në përgjithësi, si shoqëri kemi, ne i dim sa halë i kemi, dhe muzika është futur si një nga shumë problemet e tjera që ne kemi të pasgjidhura dhe për fatë keqë, për këta arsye muzika kalon dhe në heshtje, duke mos u marru shumë e të ne si shoqëri. E kemi lënë si një gjë që mund të funksionoj kështu pa kriterë, pa kote. Dhe prandaj ka një mbi ngarkesë shumë të madhe të atyre që punojnë pa përkushtim, është ta. Por e thamë në fillim të bisedës që ne jemi në pritje që gjërat të ndryshojnë. Ne kemi shumë talent të rinë, djemë dhe vajza që unë i njohë dhe i di që këndojnë shumë mirë. Nëse futesh në videot e tyre private, shikon që ata janë jashtëzakonisht talentuar dhe direkt krijohet ajo ndjesia dhe thua, po pse nuk po përfaqësohemi me këtë brez në muzikën që ne kemi? Pse po ndodhë kjo stepje që për është për arsye që ne thamë më përpara që e gjitha është me një kosto shumë të lartë dhe pastaj pjesa tjetër duke me nduar se sa është fitim prurse dhe se sa ti arrin të rigjenerosht të ardhura nga jo që bën, nga muzika mirë flasim gjithmonë, dhe kjo është arsyeja që ne jemi në disa të lashe që po na marrin shumë kohë. Kur flitet për sukseset, në çfarë do sfere të mundshme, shohim që diskutohet se në fakt 10% është talenti, 90% është puna për kushtimin. Po, a e kemi
do më thonë talentin po, po sigurisht, po, sigurisht. Tregove, po a kemi përkushtimin e punës sa duhet? Përkushtimin e punës nuk e kemi ndoshta sa duhet për arsye sepse zhgënjimi vjen si pasojë e fenomenit që është duke ndodhur në muzikë, flasim gjithmonë, sepse kjo është ajo që unë mund të flas. Duke përfshirë dhe pak, sepse zakonisht unë përqendrohem tek konteksti i një promovimi të një këngë, por ndonjëherë mundohem të dal pak jashtë kësaj dhe ne më duket se kemi dal shumë goxha sot bashkë. Me qëllim, që të shfrytëzojmë, të që nëse flasim rralla dhe sigurisht, të marrim vlerësim e mendim. Pa tjetër, pa tjetër. Por, nëse do duhet të angazhojnë muzikantët e mirë pak më shumë, këta e them këshu me që po shfrytëzoj këtë dalje kaq publike në televizionin 21 që është një nga televizionet që ka shikueshmëri dhe ndoshta qëllimi jonë është ndonjëherë të themi edhe një mesazh më shumë edhe po e them në formë thirrje këtë sepse unë kisha shpresat që nga kjo heshtja që na kaploi dy vitet e fundit e pash që gjërat ndryshuan, të dyja palet në këtë dy vjeçar ndaluan dhe ata që bëjnë zhurmë tek ata që bëjnë muzikë mirë, sepse ishte e pamundur për të funksionuar. Dhe mendova se do rikthehesh përsëri jetës me gjëra pozitive, si një shoqëri pak më e reflektuar në dukurit negative, por po të vëmë re ka filluar përsëri ajo ana tjetër të bie në sy. Nëse futesh në rrjetet sociale, ka lloj titujsh të asaj kohe, të atyre viteve, para 3 viteve, 5 viteve. Gjëra pa vlerë. Dhe ne po mbushim jetët tona me shumë gjëra pa vlerë për fatë keqë. Jetohet nga muzika sot? Nga muzika mirë është e vështirë. E këtë e thamë atje të fillim i bisedës. Por sigurisht mund të gjesh ka mënyra për të ruajtur atë profilin tënd artistik dhe edhe për të jetuar, sigurisht, ka mënyra. Unë i kam gjetur. Kam gjetur sepse fal punës dhe bashkëpunive që kam me shumë emra, me shumë këngëtar, është një mundësi që t'i them vetë se jam duke bërë diçka. Dhe, por sigurisht që për të tjerët, unë e di që është jashtëzakonisht një sfidë shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Struga, vendi juaj, është një qytet turistik, që mbledh njerëzit e vizitorëve. Kanë nxjerrë edhe muzikantë të mirë që kanë përhequr njerëzit që të shkojnë atje. Pra për vendin, për këngën e mirë e për shumë çka tjetër. Do të ketë angazhime si vjet Vullneti në Strugë ose përtej Strugës? Po e përmend Strugën me qëllim, që pse jo, le të shkojë një promovim për qytetin. Ajo përpjekja ime për të qenë sa më pozitiv më ka penalizuar në thojza pak, sepse ndonjëherë ne bëhemi shkaktar për të mos i thënë gjërat ashtu siç janë realisht, por Struga mbetet prapa ajo që tham, një mrekulli e natyrës, një vend që vërtet verës ka shumë gjallëri dhe është ofron disa gjëra gjatë flasim gjithmonë në sezonin e verës, e pastaj ka lë për të dëshiruar në pjesën tjetër të vitit, lë për të dëshiruar, por fatmirësisht Struga është një pikë shumë e përshtatshme mes dy vendeve të rëndësishme të kombëve, Shqipërisë dhe Kosovës. Shqipërinë e kemi aty afër dhe ju. Dhe këtë kam arritur unë ta shfrytëzoj mirë me punën që bëj. Ndoshta nuk është shumë e përshtatshme për të ardhur në një emision televiziv sepse janë disa orë. Merr kohë. Por pjesën tjetër është shumë pozitive Struga. Inspirohet Korça nga Struga, Struga nga Korça. Ne kemi një kulturë. Përfshi Pogradecin, Korçën, Strugën, kemi një kulturë, muzika qytetare është shumë e ngjashme, kultura, pastaj dialekti, mënyra e të folurit ka shumë ngjashmëri. Mos flasim pastaj për bashkëpunimet që kemi mes dy qyteteve, sepse jemi shumë afër. Shumë afër. Vullnet, një minutë kohë, të hiq më shumë s'ka ngelur, po unë s'mund ta përmbyll bisedën pa ditur për këngë të reja individuale apo edhe bashkëpunime, se bashkëpunime të mira i ke pasur. Kam patur, Lorit, edhe jam duke kërkuar bashkëpunime të mira, gjithmonë do kërkoj të mira, nuk kërkoj. Por diçka konkrete nuk kam për momentin. Tani sa po hodha këngën e fundit, kështu që unë i kam qejf gjërat të rrjedhin shumë natyrshëm. Edhe të gjitha bashkëpunimet që kam patur kanë qenë krejt natyrshëm. Edhe le të rrjedhin ashtu. Është shumë herë më mirë se sa me plan në muzikë. Këtu ishin minutat që minutat e televizionit kur nuk janë në pavor të një bisede, gjithmonë i kinë shumë shpejt. Po unë të falenderoj shumë që erdhe sot, është një nder për ne, që bërë gjithë të ullë,
që t'jemi bashkë. Uroj shumë suksese, jo vetëm për këngën Ajo Verë që është e fundit, edhe shumë të tjera që do të vijnë. Shumë faleminderit. Juve, televizionet, 21. Është kënaqësi. Është kënaqësi, do të jemi sërish.